رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. Përshëndetje të nderuar miq. Po takohemi sërish në një mbrëmje, ndoshta të zakonshme, sa i përket këtij cikli të emisioneve margaritare të Ramazanit. Mirpo, sonte do të flasim për një temë mjaft të veçantë. Një ditë agjërimi e profetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë, sonte në studio kemi të ftuar të respektuarin Hoxh Profesor Doktor Suleiman Osmanin. Selam aleikum Hoxh dhe mirë se vini. Aleikum selam, faleminderit për ftesën. Hoxh, si ishte një ditë agjërimi e të dërguarit Zotit sallallahu alaihi wasallam? Bismillahirrahmanirrahim. Uroj gjithë besimtarët për këtë ditë të agjërimit dhe e lutim Zotin xhallahu që ditët e agjërimit të jenë ditë të fryqme, ditë me bëgati, ditë me margaritar të Ramazanit, ashtu që është edhe emri i këtyne emisioneve që po vazhdojnë dhe do të vazhdojnë këtë muaj të Ramazanit, edhe neve në Bashkësi Islame kemi nderin që para qytetarëve të dalim me këto emisione. Pastaj, kemi kënaqësin që në këto momente të iftarit, në këtë Ramazan të çmushëm edhe të madhrushëm, me vlera shumë të mëdhaja që Allahu Gjellëshanuhu e ka ngrit, neve t'ju flasmi besimtarve për një ditë agjerimi me pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam dhe t'jetojmi këto momente duke u munduë që të shfletojmi diçka nga ajo tërësia e veprimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili është i afërt me ne, edhe ne jemi të afër me ta gjithmonë, e dojmi atë më shumë se veten tonë dhe familjen tonë dhe pasurinë tonë edhe gjithë atë që neve e posedojmi. Allahu xhallashanuhu e ka ngrit shumë emrin e tij, e ka ngrit shumë personalitetin e ti edhe e ka çmuar me ajetet Kur'anit të cilat neve i lexojmë dhe bëjmë ibadet me to në vazhdimësi. Ditët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë të veçanta të gjitha dhe ai është model për neve. Është model në gjithë jetën tonë, në ato që e veprojmë, edhe kur hami, edhe kur pimi, edhe kur ecemi, shumë detyra të fesë kanë për bazë mësimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat janë borim i legjislaturës islame. Nga një herë kur thuam një punë se është haram ose është ndaluar ose është ose themi se është e lejuar, është e mirë dhe preferuar, borim i kësaj ligjmërie është veprimi, ose thonja, ose mështetja, ose pëlqimi i pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe kështu neve në vazhdimësi marrëmi prej mësimeve të ti, të cilat e kanë plëtsua mirësin e Zotit Gjellëshanuhu. Tash, kur këthehmi të dita e agjerimit pejgamberit aleyhi wasallam, neve kemi parasysh se po bëjmë i fjalë për ata që Allahu ka dërgua për pejgamberë. Dhe ai me këshillat e tij e ka plotësuar dispozitën e agjerimit. Nëse flasmi për një ditë, ditën duhet ta nxjerrni prej tërësisë së ditëve të agjerimit. Pejgamberi alayhis salam ka qenë i plot në adhurimin e tij, domethënë në faljet e tij të vazhdueshme dhe kanë qenë të veçanta për agjerimin. Domethënë atë ditën duhet ta parazojmë, një ditë të agjerimit duhet ta parazojmë ose ta nxjerrmi
prej tërsisë së veprimeve që ai i ka bë gjatë 30 ditëve. Dhe ne vetë ta thjeshtojmë një ditë. Do të thotë. Me një agjerim të plot sipas që i plëson të gjitha kushtet e agjerimit. Po thamë, edhe në aspektin e abstenimit për asaj që është e ndalume, po në anën tjetër edhe në aspektin e ndërtimit shpirtënor, që është një prej kushteve të agjerimit që do të plëtsoj kërkesat e agjerimit, duke e nalë hidrimin e vetë, duke e kontrolue sildjen e vetë, dhe gjitha këto veprimet, dhe thot, edhe qka shihen, edhe qka nuk shihen, kanë qenë pjesë e jetës e pejgamberit a.s. gjatë agjerimit. Por tani do të vendosmi theksin në disa veprimet të veçanta. Pejgamberit a.s. ka qenë i veçant gjatë gjithë kohës. Mirë po agjerimi ka qenë në grada më të larta, dhe më thonë e veçanta e adhurimit të ti. Gjatë muajit të Ramazanit ka qenë në grada të veçanta. Është falë më shumë. Nëse bërë me thonë gjuhën popullore, ka bërë qate më shumë. Jo namaze më shumë, se namazet jenë 5, po namazet vullnetare, ato që ai i ka falë si në file që neve e njohmi, ka qenë më shumë. E ka shtuë intenzitetin e adhurimit dhe netët e ti kanë qenë më të gjalla, dhe më thonë ka pa, në netët e ti ka pas më shumë jetë edhe gjallëri se sa gjumë edhe pushim. Sa i përket agjërimit, dhe më thonë adhurimit, kjo është e veçanta. Pastaj, është e njohën të ne namazit të ravive, që namaz, është namaz specifik i agjërimit, të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka falë duke ju lutë Zotit Gjellëshanuhu dhe duke bo adhurim e shtes ose ibadete namaz e shtes gjatë muajit Ramazanit, gjithë një dhe në të gjitha aspektet duke u mundue që Ramazanin ta dalloj nga ditë të tjera të zakonshme. Nuk themi se ditët për Ramazanit ka qenë në heshtje ose ka pas një ramje. Jo, Zotin arrujt, kësë paku nuk mund të përshkruhet ose t'i thuhet ose të paraftyrohet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga se Allahu e ka garantuar moralin e tina dhe dignitetin e tina dhe përkushtimin e tina. Por, neve tani po flasmi për atë masën e veçantë të ti. Në agjërim, është munduar që t'jep diçka më tepër pa tjetër gjatë agjërimit. Edhe në sjellje, edhe në edukat, edhe në shprejhje, edhe në veprim, për me dëshmua se kjo është Ramazan edhe meritan dishka më tepër. Pastaj, Allahu Gjellëshanuhu ja ka dalu pejgamberit a.s. komunikimin me te gjatë Ramazanit në krahasim me periudha tjera që janë jashtë Ramazanit. Gjibrili me laqa që bjen shpalljen, i ka ardhë vazhdimisht pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa për respektin e agjërimit, në Ramazan ka ardhë edhe ma shpesh. Ka ardhë ma shpesh pastaj gjatë ditëve të fundit të agjërimit, kur fillon ajo finalja, ajo gara, e cila besimtarin e qanë drejt fundit të agjërimit, edhe kytani e jep maksimumin e angazhimit të ti për të arritur shpërblimin madhor të agjërimit, edhe për të dalë fitimtar me këshillat e agjërimit të cilat Allahu Gjellëshanuhu i ka kërkuar prej besimtarit që ajti zbaton. Dhe thot, besimtari jep diçka, e Zoti Gjellëshanuhu i jep shumë ati. Për këtë arsye në fundin e agjërimit, ose ka fund të agjërimit, ose me marë si pas transmitim ma të sakta, ma bindë se dikur natën e 27 është nata e ka drejt që jesin 2-3 ditë masanenat agjerimit dhe përfundon agjerimi, do të thot shtohet ajo kërkesa që besimtarit banë punë ma shumë, po në anën tjetër Allahu Gjellëshanuhu afron shpërblime shumë të mdhaja gjatë atyre ditëve. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa i përket raportit të ti me ibadetin,
ai ka qenë intenziv gjatë Ramazanit në të gjitha mënyrat. Ka pas një element më të dallum, të cilin e të regojnë shokët e tina, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë më bujari në mesin e tyne. Ka qenë më bujari në mesin e tyne. Por ka qenë edhe më bujar gjatë muajit e Ramazanit. Ka qenë i shpejt në bujarin e tina, thonë, sikur stuhia kur frynë, aq ka qenë i rrept edhe i shpejt, edhe i kujdesshëm që të bëj punë të hajrit edhe të tregon bujari gjatë agjerimit. Kur themi ka qenë bujar, mos mendon dikush se ka pas boll edhe ka pas një pasuri të mjaftueshme, dhe tash prej asaj pasurie ai vetëm ka nda. Jo. Ato që e don Zoti xhallahu ja lehtëson rrugën e dhënjes. Kjo nuk nënkupton që ai të ketë shumë, po se don shumë edhe të dajë prej shumtës. Kjo nënkupton që të ketë një zemër të madhe dhe të ketë një parënim të Zotit xhallahu që ati ja mundson të bën punë të hajrit, dhe kur njeriu e ka njetin e sinqert edhe të pastërt, edhe nëse është e pakt atë ajo që e jep, Zoti xhallahu i qenë bereqet, edhe e shton, edhe e rrit shpërblimin e asaj vepre, edhe dokët e madhe, nga se e ka bo në mënyrë absolute për Zotin xhallahu. E pejgamberin islam nuk ka pas prej pasunis tina diçka shumë që t'jep, por ka qenë qaq i angazhum për më bë punë të hajrit, gjatë muajit të Ramazanit, në atë mas sa është vrejt dukshëm se ka një intensitet shumë më të madhë. Po, normal, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë ditës së agjerimit nuk e ka harruar edhe anën njerëzore. Njeriu ka nevojë gjatë agjerimit të bën punë të ndryshme dhe të zakonshme prej të cilave jeton edhe krijon të ardhura, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjatë agjerimit, qoftë një ditë ose qoftë ditë të caktuara, ka bë punë që janë punë të zakonshme, edhe nevojat që janë siç është gjumi edhe pushimi i duhun, edhe këto kërkesa i ka përmbush, mirë po me një program të sakt edhe të përpjekt, duke i vendos gjanat ose detyrat si pas përparsive. Në plan të parë, përparsi ajo që Zoti xhallahu e donë. Dhe më thonë të agjeroj muajin e Ramazanit, të bëj punë të hajrit, zbashku me Ramazanin të radhit edhe shumë punë të tjera, prej syfyrit deri në iftar, e prej iftarit deri në syfyr, të lidh ibadetin me punë të ndryshme. Nëse në vija të trasha, nëse thojmë cilat kanë qenë veprimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pikërisht do të ishte ndalëm hux më konkretisht, cilat kanë qenë ato veprat më të preferueshme që i ka bërë i dërguari i Zotit gjatë muajit madhëreshëm të Ramazanit. Po neve tash kemi një pasqyrë, ato që neve sot e bojmi është pasqyrë praktike e asajna që e kërkon Islami, dhe po ata ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ose më thonë më thjesht, hiq ato që janë çështje personale, ose janë teke personale, ose janë pasionet ndryshme të cilat nuk mund të jenë të pranishme edhe të pranushme si adhurime, të tjerat janë që kanë bazë në Islam, dhe po ato i ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me thonë më thjesht, edhe ai është qua në sefer, edhe ka falë namazin e sabahit normal, po themi me gjemat edhe në gjami. Pastaj e ka vazhdua lutjen edhe adhurimin. Lutja edhe adhurimi që t'jemi më qartë e besimtarë, nuk nënkupton që të falë namaz, apo namaz me rekate, ashtu që shë kemi neve dhe sa rekate i falë. Po, kjo mund të jetë edhe një formë e adhurimi që është edhe më lehtë, edhe më praktike, edhe njëri ju mund të bënë edhe rrugës. Të thonë Elhamdulillah, të thonë Subhanallah, të thonë Allahu Akbar, të thonë La Ilaha Illallah, dhe thotë dua, lutje të ndryshme,
të cilat kanë për bazë respektin, falemderimin e madhnimin e Zotit Gjellëshanuhu dhe shprehin për kushtimin ton ndaj ti. Nga se neve, nuk kemi fjalë edhe fjalor të mjaftushëm që të falemderojmë Zotin Gjellëshanuhu. Për këtë arsye, neve i zgjedhmi ato fjalë ose ato lutje me të cilat Allahu e ka falemderu vetë vetën, ose pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë dhe neve ne kam mësuar si duhet ta falenderojmë Zotin Gjallëshanuhu. Pra, ngrënia e sifyrit, falja e namazit të sabahit, vazhdimi me dua të ndryshme, të cilat në muajin e Ramazanit janë më të pranume, kanë një derë të pranimit të Zotit Gjallëshanuhu shumë më të madhe, nga se agjerusi është më nga të Zotit, është më afër ti, nga se i bën punë të Zotit, i bën ato punë që Allahu ka kërkuar prej tina, dhe ky tash ka afruar një pozitë më afër Zotit Gjallëshanuhu, dhe duaja e ati që e bën gjatë agjerimit, normal duke e ndërtuar vetën mbi rrugën e besimit, e bën që tjetë më afër Zotit. Pastaj në vazhdimsi, falja namazëve ditës, neve po i themi këto tash si veprimet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tu munum ja përkujtu e besimtarve që do t'i kryjnë këto detyra. Nga se, shumë besimtar agjerojnë Ramazanin, por në anën tjetër lanë disa detyra të fesë të cilat janë në rangun e agjerimit ose paraqesin shtylla të islamit, sikur që është agjerimi, fjalën e kemi për namazin, dhe më thonë, ka shumë prej besimtarve dhe prej besimtareve që e agjerojnë Ramazanin, por nuk e falin namazin, nuk i falin namazit, nuk i falin pesë kohët e namazit, ndoshta shkojnë dikush në taravi, e falin namazin e taravive, por në anën tjetër, nuk i falë namazet e ditës. Agjerimi duhet të jetë një arsye për ngritjen e vetëdijes dhe një kuptim të drejt të mësimeve të islamit. Duhet të agjerojmë Ramazanin, në anën tjetër duhet të fitojmë nga edukimi i Ramazanit që neve të falmi edhe namazet tjera, dhe namazeve tjera që janë një peshty, Ramazani është shtyllë e fesë, po ajo shtylla madhore e islamit është namazi. E agjerimi duhet vishet me namaz, duhet vishet me edukat mirë, me sjelljet mirë, nëse ka dikush më dhanë diçka me bujari, po nëse nuk ka çka të afran prej, nuk ka mjetë materiale, nuk ka mundësi më dhanë, atëherët përpiqet bëj shumë punë të hajrit, që shka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe fjala e mirë është sadakë. Kështu ka vazhdu agjerimi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tu e përmledh ajkën e punëve të mira, të cilat besimtarit duhet i banë gjithë jetës tina, po tu i shtu kujdesin gjatë ditëve të agjerimit. Dhe më thonë, prej sifyrit e dhe deri në iftar, më vazhdu me ata që është produkt i Ramazanit, edhe janë resurse që i dënë agjerimi dhe forcojnë e ngritin, nëse bërë më thonë kreditin e agjerimit dhe kreditin e agjerusit, nërë që agjerimit e Zotit Gjallëshanuhu tjetë agjerim i pranum dhe tjetë kategori e agjerimit që Allah Gjallëshanuhu ashtë i knaqën si qëllim esencial për të cilin e dhe agjerojmi. Koha e iftarit është momente apo gëzimi, më mirë themi, që e përjeton besimtare me që e ndjen vetën më afër krijuesit të gjithësisë. Ajo që a duhet pyesur është si ishte iftari i dërguarit Zotit, ose me që a preferon të dëbën të e iftar? Po, normal fjalë për iftarin është të qysh janë dhe këto tash momentet e iftarit, janë momente shumë të këndshme, në momente shumë të mira. Dhe kur vjen iftari, besimtari e ndjen veten i lumtur, gëzohet për iftarin. Gëzohet për iftarin, po për faktin që ka ardhur momenti i ngrënies së ushqimit, han edhe pinë në iftar. Po më shumë gëzohet që ka kryer detyrën. Gëzohet që ka kryer detyrën edhe në iftari thot Allahit, o Allah,
ja këtë ditë presi fyrit deri në iftar, unë nuk kam hangër, nuk kam pi, jem rujt nga ndalesat, jem mundu më qenë i përgjeshëm, tani ma në kohën e iftarit e përmledh rezultatin edhe ja bën një shqeqim ati mundit të tina ditor, që kjo e ka bo gjatë të ndite, së dhe normal, dita është e gjatë, sidomos këto vite, kur ka një periud më të gjatë të agjerimit. E në momentin e iftarit, besimtari e shiqan ose nalët edhe mendon vetë vetën, që tani e bana një detyrë, një punë për Zotin, edhe plëcova ditën e agjerimit, dhe kjo është momenti i gëzimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në ka porosit neve, dhe thot, aj në ka porosit neve, ata që e ka bo vetë, që iftari tjetë momenti kur besimtari ka një dritare të duas dhe ata do të shfrytëzon. Dhe thot, mundon edhe me bon një libër për iftarin, mendoj që kishte dalë një kapitull bukur i madh. Por, unë tash, me që po bisedojmë për këtë çështje në emision, kisha desh të nxjerr atë porosinë më madhore që ka të bëjë para agjerimit. Në momentin e iftarit, është porosia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të jemi afër sofrës. Nëse ka mundësi, dhe më thëmë nëse dikush është në rrugë, ose është në farë angazhimi që ka vanue, por duhet kujdesmi që në momentin e iftarit të jemi për para sofrës. Pse? Ka një lutje në kohën e iftarit, dhe më thonë, është e veçantë, të cilën Allahu Gjellëshanuhu nuk e këthen nëse besimtari drejtohet Zotit, i lutët për çështjet ndryshme që ai ka nevojë, mos me banalizuar, nuk po thonë për në interes dynjas, që shë kemi neve adete dhe vujmi për dynjan, po Allahu Gjellëshanuhu, ai që dënë të përgjësën duan, lëthojnë, o Allah, mi jep të mirat e dynjas, edhe mi jep të mirat e ahiretit, edhe o Zot, në shpëtë për i zjerën dhe gjëhnemit. Pastaj, është e drejt e besimtarit, që në momentin e iftarit, ashtu që shënë ka përësit për nga mbira i selam, ti lutet Allahot nga se gjatë gjithë ditës, ka qenë në kryrje të një detyre që Zoti e ka kërkuar prej tina. Dhe kjo është një adhurim i gjatë ditor disa orë, dhe tani ka arë momenti kër i thua Allahot, o Allah, kjo është momenti kër unë t'lutna ty. Thash, lutmi për mirësit e dynjas dhe të ahiretit, lutmi për evlad tanë, lutmi për familje tona, lutmi për gjendjen tonë, lutmi për problemet tona, për në plan parë, lutmi për të mirat e ahiretit edhe mirësit e tina, që Zotë Gjellëshanuhu të përmirësaj dynjan tonë, të përmirësaj sjelje tona, të përmirësaj edukatën tonë, kulturën tonë, sjeljen tonë, që t'jemi të dobishëm për vetën tonë, për familjen, për shoqërinë, për rrethin, që të na shohin hajrin të gjithë, që jeta e kësaj bote të jetë synim i ahiretit, dhe që Zotë Gjellëshanuhu të na shpërblen me të mirat e gjenetit për punë që neve i bajmë në këtë dunja dhe përkushtohemi Zotit Gjellëshanuhu, dhe kështu dua të ndryshme, të cilat për këtë moment unë nuk mujmë i përmbledh, por vetëm po e hapmi këtë rrugë. E momenti iftarit, pejgamberi alayhis salam ka thonë që ai që ka hurme, dhe tash jenë prezente para do kohë disa vjete, nuk ka pas, tash ka mundësi dhe gjendene për të regjet tona, në momentin e, ose iftar, të qelë miftarë, nëse të bëjmë miftarë që shtojmë i neve me hurme. Ashtu është e porositëne. Por, duhet më qenë tek, si mas mësimit për nga mberit sëlam, ose një, ose tri, ose pes, e kështu më radhë, por, nuk duhet me ngushtue asfartë. Nëse dikush nuk ka hurme për arsyet ndryshme, ose për qashti materiale, ose nuk ka mujt me gjithë, a i mund të banë iftar me dishka që është ambël, dhe më thonë që e ambëlson gojnë e tina në momentet e iftarit. Por, i kësha përësit gjitha familjet që mundësisht të kujdesin që në Ramazan të zbatua sunetin e pejgamberit a.s. të banë iftar me hurme ashtu që shka po pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem, dhe të mos kalojnë një dishka tjetër nëse ka mundësi të banë iftar me hurme. Nëse nuk i hahën tri,
për shije personali, për shembull, diku na ka apo nuk i han, ai spaku më një të cil iftarin, megjithëse besoj se hurmja është ushqim shumë kalorik, edhe është i mirë dhe i shishëm dhe ka një efekt të veçantë për momentin e iftarit dhe është e shishme për gjithkohon, andaj i përgjithësisht gjithë besimtarë që ta zbatojnë sunetin e pejgamberit alayhis salam dhe të bëjnë iftar me hurme. Prej porosive që neve përfitojmë në iftar është që të thrasmi njerëz dhe të japmi iftare. I thrasmi familjen, i thrasmi rrethin tonë, shokt, miq, dashamirët, të afërmit, ata që kanë obligime ndaj neve dhe kemi obligime ndaj tyne, e hapmi derën e afrisë, nderimit dhe të respektit me të gjithë, dhe kjo Ramazanin tonë e bën më të veçantë. Dhe më thonë, Ramazani mjell edhe shumë bujari, afrim të Zotit edhe afrim të njerëzit, edhe shumë respekt. Me momentet e iftarit, neve të regojmi edhe një shtyllë të afrisë dhe përmbushmi detyrat e agjërimit. Po së fyri, gjithashtu edhe ajsh një margaritar i muajt të bekuar të Ramazanit? Po, së fyri është një prej ushqimeve, dhe më thonë, dy ushqimet kryesore të Ramazani iftari edhe së fyri, dhe në mestyne të një besimtarët janë të lirë prej iftari dhe në së fyri që të hanë ushqime të ndryshme, normal duke mos e të prua. Dhe thotë, në gjithë literaturën islamë dhe në këshillat e pejgamberit a.s., jemi të porositën që në ushqime të mos e të pruajmë. Njeri ju nuk pështon nëse hanë ma shumë, edhe nuk vdes nëse hanë ma pak, por duhet jetë mesatar në ushqimin e ti edhe të mos e të pruajmë në ushqime. Syfyri është një ushqim i veçantë për agjërusin dhe duhet kujdesmi të respektojmë syfyrin. Nuk është në regullë, përveç në rastet veçanta, ma specifike, dhe më thonë ata që ka punojnë, ose kanë angazhime tjera, ose kanë udhëtimet ndryshme, nuk është në regullë dikush të hanë syfyr për shamë në ora 12, dhe të nëjë bjen të flenë, po thëmë nëse sa bëhen e farë me kohën e vetë të gjithmonë e kemi për parasysh, po e regullit, ose e regullit është që besimtarin kohën e syfyrit të hanë syfyr, të respekton momentin e syfyrit. Qësh kanë thanë dhe qësh thuhët në gjuhë populore, që spaku me një bardak uj, të dalën momentin e syfyrit dhe të respekton atë moment, nga se janë kofi. Për me sharue, iftarin nuk bën me vanue. Nëse vjen kua iftarit, dhe dykosht nuk të regon interesim për ushqimin. Jo, nuk bën me bakta. Ka ardhë momenti iftarit, ti tani pa tjetër do të hajsh iftar. Momentin e syfyrit nuk bën me shty. Dhe më thonë, këto dyja nuk levizin. Syfyrin kohën e vetë edhe iftarin. Syfyri edhe nëse të hahat, nuk bën me shty më tanina. Iftari edhe nëse nuk të hahat, nuk bën me shty iftarin më tanina. Kështu është regulli i sana. E pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, ka thonë, umeti jem, është në mirësi, gjersa e respekton iftarin edhe syfyrin. Kështu e ka thonë, dhe më thonë, e respekton syfyrin, hanë syfyrin, në kohën e vetë, edhe e të regon atë pregaditjen për me vazhdu e ditën e agjërimit, edhe në anën tjetër, e respekton kohën e iftarit. Dhe më thonë, këto e më përësit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në pika dhe në vijat shkurta, sa e përket iftarit edhe syfyrit. Normal mërën në atyune, ka shumë qashtet të cilat, ndoshta në emision tjetër edhe mund flitet me gjanë. Shpresojmë se rrugën e të dërguarit të Allahu Gjeleshane hum, të ndjekin gjithë besimtarët musliman, duke ju falimderuar këshillave të hoxhës së dashur, Sulejman Osmani, lidhur me bashkëbisedimin. Hoxhë, ju falimderit. Falimderit edhe juve. Ndërkohë në miqtë dashur, ritakohemi sërish në një emision tjetër. Miropafshim.